Drejtuesit e furgonave 8+1 në qarkun e Korçës kanë vijuar proteste në ditën e 4 të saj, kundër moslejimit të marrjes së pasagjerëve në kthim nga Tirana dhe konkurrencës së pandershme. Prej orëve të para të mëngjesit, protestuesit në Korçë dhe këtë të diel kanë bllokuar stacionin e qendrimit të furgonave, ndërsa asnjë udhëtar nga Korça dhe Pogradeci nuk kanë mundur të udhëtojnë me furgona drejt kryeqytetit. Që furgona të punojnë, se ne jemi tatim pagus të gjithë, na vinë detyrime, sigurime. Po s'punuam ne kot, paguajmë 2 milionë në vit, po s'punuam, s'kemi ku i nxjerrim. Jeni ditën e 4, asgjë, s'ka asgjë, asnjë përshtypje fare. As po vin as deputet, as kryetari bashkisë, asnjëri. Jemi taksa pagus. Ku do vendon gjithë furgonat janë pa punë. Protesta ka vijuar paralelisht edhe në qytetin e Pogradecit, Ersekës dhe Devollit, ndërsa drejtuesit e furgonave të linjës Korçë-Tiranë kanë paralajmëruar gjithashtu për shkallëzim të protestës. Do bllokojmë rrugët. S'kemi ç'bëjmë me ne, të vdekurit të vdekur jemi.